Më 8 dhjetor 1990, një grup studentësh e pedagogësh të Universiteteve të Tiranës, banor të qytetit studenti, u bën iniciator dhe protagonist të kthesës së madhe historike, protestave pajisore që sollën rënien e komunizmit dhe lindjen e demokracisë. Akti tyre publik sa qytetar aq edhe politik, i dha fund në mënyrë pajisore epokës së gjatë të vetizolimit dhe të sondimit ideologjik, duke hapur kështu rrugën ekonomisë së tregut dhe shoqërisë së hapur. Studentët protestues të dhjetorit 90 kishin aspirata dhe ideale të larta kombëtare, të cilat mbetën shkolla më e mirë e demokracisë. Me shprehjen "E duam Shqipërinë si gjithë Europa", ata kërkuan ngritjen e sistemit të vlerave perëndimore dhe të shtetit të së drejtës, integrimin e Europë dhe garantimin e pluralizmit politik si bazë kryesore për një shoqëri të lirë e demokratike. Me lëvizjen dhe idetë saj u bashkuan pedagog, akademik, intelektual, qytetar të Tiranës dhe të qyteteve të tjera kryesore, duke shndruar lëvizjen studentore në një revolucion kombëtar demokratik. Vlerat e kësaj dite bëhen gjithnjë e më shumë vlera kombëtare, sepse ndryshe nga ngjarjet e tjera, 8 dhjetori nuk pati dy palë, një fituese dhe një të humbur. Koha tregoi se të fituar ishin të gjithë, shteti, shoqëria dhe individët, partitë. Dita e rinisë shqiptare 8 dhjetori është shpallur nga Kuvendi i Shqipërisë si dita kombëtare e rinisë në kujtim televizie studentore të vitit 1990.